Nga zhvillimi I sot në Shqipëri, socialistët thanë se kanë mbetur vetëm pak ditë për të mundësuar zgjidhjen e problemit të letërnjoftimeve për personat që nuk kanë pasaportë. Ata I bën thirrje qeverisë që të vendosë brenda kësaj jave që të ofrojë falas dokumentin e ri, pasi përtheksi afati nuk ka më kohë fizike për këtë proces. Në të njëjtën linjë shprehet edhe Lëvizja Socialiste për Integrim, e cila kërkon mbledhjen e partive politike për këtë problem. Nga ana e saj, shumica përsëritet se procesi po ecën normalisht. Të ndjekim përsëri korrespondentin ton Armand Mero. Për opozitën shqiptare, çështja e letërnjoftimeve po shkon drejt pikës kritike sipas tyre të pariparueshme. Nëse qeveria nuk ndërmerr një ndërhyrje të shpejtë brenda këtyre ditëve duke I dhënë ato falas për personat që nuk kanë pasaportë, atëherë sipas socialistëve nuk do të kishte më as kohë fizike për përmbylljen e këtij procesi. I propozoi kryeministit Berisha të pranoi pa asnjë hezitim dhe brenda 2-3 ditëve heqjen e taksës së votës dhe njëkohësisht e garantoi se opozita nuk ka asnjë kërkesë tjetër për kartat e identitetit. Njëkohësisht kujtoi se ky akt duhet të hyjë në fuqi jo më vonë se fundi I kësaj jave, se pranimi I heqjes së kësaj takse, ku nuk do të kishte më kohë fizike për të kryer aplikimet, do të ishte prapë një veprim gjyqësor I rradhës. Janë ende afër 500.000 personat pa pasaportë, të cilët nuk kanë aplikuar për letërnjoftimin e ri që do t'u jepte atyre mundësinë për të votuar, dhe sipas një përllogaritje me ditët e mbetura do duhet që të ketë një mesatare aplikimesh nga 9 deri 10.000 në ditë që të garantohet pajisja e të gjithëve me letërnjoftime të reja. Për socialistët zgjedhjet po vijnë në rrezik. Ata akuzuan qeverinë madje se po bën dhe seleksionim të personave që marrin dokumentin e ri të identifikimit duke ia dhënë atë militantëve të djathtë. Edhe për Lëvizjen Socialiste për Integrim, kjo çështje po shndrohet në një rrezik tepër serioz dhe madhor për standardet e zgjedhjeve të 28 qershorit. Kryetari I Lëvizjes Socialiste për Integrim Ilir Meta propozoi mbledhjen e partive politike për këtë problem. Unë do të kërkoja që brenda kësaj jave të gjitha forcat politike parlamentare të ulen dhe në mirëkuptim dhe me përgjegjësi të plotë për zgjedhjet që takojnë gjithë shqiptarëve dhe jo thjesht partive politike. Të arrin me konsensus që të bien dakord për disa standarde duke zgjidhur në radhë parë edhe çështjen e kartave të identitetit. Por për shumicën në pushtet gjithçka po ecën më së miri. Procesi I kartave të identitetit po ecën shumë mirë, bazuar në të gjitha aktet ligjore dhe vendimet e qeverisë së Shqipërisë, procesi I kartave po ecën shumë mirë, numri I aplikimeve është shumë I lartë dhe ne garantojmë që të gjithë qytetarët e Shqipërisë që nuk kanë pasaportë do të pajisen me karta. Nga ana tjetër, demokratët vetëm 2 muaj përpara zgjedhjeve kanë hapur një front të ri për plasje me opozitën. Ata kanë kërkuar ngritjen e një komisioni hetimor për kryetarin e Bashkisë së Tiranës Edi Rama, I akuzuar nga shumica për lejet e ndërtimit dhe dhënien e tyre në mënyrë korruptive dhe klienteliste. Për zyrin e Amerikës, Armand Mero, Tiranë.